Bullin tim Rikon, takuva një gjusta. Lul qyrën e Sami Çupën. Thanë s'po na lojnë me hinë qebar. Tën, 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 tën. Ciao ragazzi, unë jam Përparim Rama. Dikush po thotë s'jam i Prishtinës, ama unë jam i Prishtinës. Fshatarja ime, mike e rinis. Jeta është grack, je dua oj Prishtina ime. Përshëndetje #Gjesi, jeni mësu nashta familjen Musiqi me po në për rolet të tyne muzikore, po sot keni me po komplet një talent tjetër prej anës tem, edhe unë jem njoni prej tyne. Ndiqeni sonin në vazhdim. Donino Nazmi Musiqi, jam një djalë prej Prishtinës, 23 vjeçar. Lind edhe rrit në Prishtinë, prejardhjen prej Podujevës, sikur kejt Kosova që thojnë. Kejt Kosova të Podujevës? Po tash kejt dynjaja thojnë që ashtu, vëdin. I ka i tjesë kejt dynjaja. A veç që të Podujevës thoni? Po. Unë me vizatim, dhe më thonë, vizatimin e kom pas talent qysh prej ri, a vëdin. Okej. Si në shkollë fillore, dhe më thonë, ma ka desh, dhe më thonë, artin, a vëdin, ja kom nis me vizatu, jo në shkollë, a vëdin, punimet që na jepshin për shembull, apo më kupton, tash prova e artit, qysh kom dëgju i ka hala do prej punimeve që ai ka mën, a vëdin, që ai kom bo atëherë në atë kohë. Kjo ja ka nis, do më thonë, krejt rastësisht, a vëdin, do më thonë, ja kom nis mas pari me qysh të kallzova, a vëdin, kom vizatu mas shumë të fleta, po mas shumë jam konë gjithë ka kjo anë, do më thonë, në qësaj vizatimit rrugës, a vëdin. Okej. Ma shumë ka grafiti, street art që janë, edhe këtë rastësisht veç merr si ide, thash, pse mos me provu në tesha, a vëdin. Edhe ja kom nis mas pari me një jaknë të farmerkës, edhe me imitim më konë, do më thonë, është një dhuntim, me thonë, prej Zotit, a vëdin, që më ka ardhë. Do më thonë edhe kjo u konë komplet spontanisht, po këta ja kom nis, do më thonë, pak ma herët se vizatimit. Kur ja ke nis? Muj me thonë, do më thonë, në shkollë fillore, që ashtu ja vëdin ja kom nis, jo të është ramu dikën nëse diçka, vëdin, figurat publike, aktor, politikan, qëto, ta dikur e kom lanë si në asgja, po e po që e kam, do më thonë, që talent, a vëdin. Se puna e imitimit është kështu. Unë kur e imitoj dikën, unë e hin qatë person, a vëdin, nuk është që e bëj veç zonën e tina, për shembull, a vëdin, po e bëj ose me gjeste, ose diçka, se do të me di, do më thonë, sakt, me lujt me zo është diçka shumë interesant, Me ndje ta mënë. Me ndje, fix. Edhe me lujt me zo është shumë interesant. Mbari fillim bashkë shpëron ndeshja Barcelona Real Madrid në Camp Nou. Messi, hyn në zonë rrepsis, goditja, gol! O zot, çfarë ka bërë ky plesht i vogël? E ka pas, do më thonë, që ta vëdin që i ka jep zor nashta shumë, a vëdin, për me fillit, që ato, do më thonë, sikur me lujt me lojtarë, u kon. Një të premte mbrëma, duke shëtitur pitbullin tim Rikon, takova një gjusta. Lul qyrën e Sami Çupën. Thanë s'po na lojnë me hinë qebar. Tën, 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 tën. Tën, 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 tën. I thash, mama qenin një dy sekunda, e mojti qenin. U nisa drejt lokalit ku citi kishte kaluar gjysmën e jetës. Do më thonë, pak a shumë me një se farë, a vëdin, edhe është diçka interesante se me dal prej një zonë, një zonë tjetër, a vëdin, është shumë unike, muj me thonë, a vëdin. Kryetari jonë i dashur i Prishtinës. Ciao ragazzi, unë jam Përparim Rama, dikush po thotë s'jam i Prishtinës, ama unë jam i Prishtinës, jam pak llap, pak gollak, jam LDK, mandat strategjik, s'jam LDK, i du qentë laskuca, kush i adopton 50 euro, kush i adopton tai chi, sporti jam i preferum. Po, prej këngëtarëve kisha me të madhin, të vetmin, Sabriano, Sabri Fejzullahun. Ishim të ri, të lindur në një stin, fshatarja ime, mike e rinis, jeta është grack, je dua oj Prishtina ime.